Letar nuk më intereson kurgjo. Dy katune na kam pa bashk. Na kam pa tu shëtit nëpër ara dhe unë nuk ndana prej teje mo kur. Nëse nuk më merr mu, unë ta vras babën. Babën? Pse babën vraju mu, ma mirë mu. Babën, babën, kom gabu që nuk e vrava ditë në oborr t'shkollës. Në oborr t'shkollës ke tu e vra Skënderbegin. Po unë gjujta me vra babën tam, po dora mu dredh dhe gati e vrajta atë Skënderbegun e ngratë. Po unë nuk kom faj për kurgjo. Ki faj, qysh s'ki faj, pse u sillshe rreth meje masi nuk ke pas qëllime serioze? Pletar nuk më intereson kurgjo. Dy katune na kam pa bashk. Na kam pa tu shëtit nëpër ara dhe unë nuk ndana prej teje mo kur. Ani çka që ju kam pa bashk, nuk është bo nami. Platari është i imi. Çka po vërtet? Mos bërtit. Shko merri rruje dhinë se me bërtim nuk më rrin kurgjo. Është i imi. Imi është. A shoni! Shoni! Shoni se për për zotë të dyjave për marrë shpresën! A dini ju kush jemi na? Rexhepovit! Ha? Edhe na Rexhepovit nuk dojmë fort me na piskat gratë, se na kësi ta mori qëtu.